Deputeti Tom Doshi ka kthyer përgjigje të gjithë kritikëve të cilët hodhen poshtë lidhjen e tij me figurën historike të Prek Calit. Gjatë fjalës së tij, deputeti Doshi ka argumentuar lidhjet e tij farefisnore me heroin Prek Cali. Doshi ndër tjera theksoi se askush nuk mund të mohoj lidhjet farefisnore dhe nuk mund të shkel historinë. Shumë njerëz kanë komentuar se jo, po nuk e ka kushri Prek Calin, apo e ka kushri. Unë atë e kam bërë si malësor, si kushri ti që e nëse Hasanajt nuk mund të tjetër sohen. Pra ku erdhen me arrestu babën tem, i thanë ti e kushrini i kol baca doshit kolak, i në kol baca doshit pushkatu. Tha, s'ta pas kanë dhanë, tha krejt informacionet, tha. Jam kushrini, tha, edhe i Damark Hasit, edhe i Kir Duldoshit, edhe i Det Shabanit, jam kushrini edhe i Prek Calit. Pra kur nuk i ra, baba e më hashe, kur vi erdhen me arrestu, do t'i biju në hashe sot. Kështu që unë ju bajthire gjithë malësorve. Ato që janë këtu, ato që edhe jetojnë edhe në diasporë. Mos ta harrojnë të kalumen. Akuzat ndaj Tom Doshit erdhen pas vizitës së tij në Vermoshku u takua me banor të zonës së Kelmendit, ku garantojnë mbështetje për ndërtimin e plotë të kullës së Prek Calit në Vermosh, ndërkohë që garantojnë se kjo kull do të marrë rëndësinë e saj historike, ashtu siç është figura e Prek Calit.